Si që thash, kam në studio historianin Marenglen Kasmi, shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit për ftesën. Marenglen Kasmi është një nga pak historianët në Shqipëri që ka për fokus studimor luftën e dytë botërore, mbi cilën po bëhet një debat i madh kohët e fundit. E keni ndjekur këtë debat? Keni qenë pjesë e debatit? Kam qenë edhe pjesë e debatit. Jeni ftuar për studio? Po. Siç e ka gjithmonë që sa herë ndodh në fakt veprim politik, dhe këtu i referohem ndoshta edhe vlerësimit kaluar në pikpamje të rikthimit të shtrave të mitat frashit në Shqipëri, opinioni publik sigurisht shumë i etur për debate historike i shndron ato menjëherë në qendra të jo të lehta debate realisht. Jo, kur jeni në shtëpi dhe jeni duke ndjekur debate televizive që kanë për fokus historinë, ju dëgjoni që thuhen çuditëra apo thuhen gjëra normale? Për hir të vërtetës që të jemi sinqert, shumë shpesh jo normale, në pikpamje të vërtetës historike, jo të opinionit personal. Kjo është njëra, nga ana tjetër opinioni personal në një studio sigurisht është diçka që nuk shkon, sepse duhet opinion profesional dhe kompetencë. Po këto gjëra për vërtetë thuhen nga soi gazetarëve apo thuhen edhe nga njerëz që janë të fushës? Unë i vërej në të dyja prizmet, por më së shumti shikoj ndikim politik në mendim historik. Edhe më pak ndoshta munges lezuar, ose të ndryshe leximi ndonjë literature të selektuar më tepër se sa profesionale. Ndikimi politik është një gjë që e komprometon punën shkencore? E komprometon dhe e përdor shumë keq. Duhet të thënë dhe është fenomeni i cili në këndvështrimin tim profesional në këto 27-28 vitet e fundit është goxha i ndjeshëm. Tu mjafton të shikojmë të si ka ecur debati historik apo përdorimi nga politika e historisë për çështje të caktuara, duke filluar ndoshta që në fillim vitet 90 me datën e çlirimit të Shqipërisë, e cila në thelb në pikpamje historike nuk ka ndonjë domethënie të madhe, sigurisht është e rëndësishme se historia nuk bëhet pa data, por duhet parë ose unë e shikoj në këtë këndvështrim që goditja e disa piketave historike i shërben revizionizimit të historisë, sidomos luftës së dytë botërore, duke patur parasysh që është periudha më pikante e historisë popullit shqiptar, sepse sidomos në periudhën e pushtimit gjerman, pra 14 mujor, është koha që përplasin qarta zipal shqiptare njëra me tjetrën. Lidhur me datën e çlirimit, ju mendoni që diskutimi mbi datën është diskutimi i kot, apo është një diskutim që usajuan në mënyrë të gabuar, duke ndryshuar datën? Më tepër kjo që thatë në fund, pra është një përdorim, siç thash, i politika përdor historinë me qëllim revizionizimin e saj, sepse ndryshimi i datës, pra është si të thuash heqja e tullës parë të luftës antifashiste nacionale çlirimtare për ta shndruar atë në një mit, për të vënë në dyshim të gjithë karakterin e saj, me qëllim hapjen një debati më të madh, siç është ai luftës civile, rehabilitim figurash të ish bashkëpunëtorëve të nazifashizmit dhe kështu me radhë. Ju përmendën mbi atë frashin, dhe latën kuptohet që keni një qendrim kritik ndaj përpjekjes që bëri qeveria për ta respektuar, për të bërë një homazh kujtimit të tij nëpërmjet ceremonisë? Ajo që unë mendoj është që figurat pikëparë nuk mund vlerësohen bardhëzi, në këtë prizëm përfshihet edhe figura Mitat Frashi, të cilin nëse do binim dakord që një njeri apo një personalitet duhet ta vlerësojmë në 100 dimensione, po themi 99 dimensione i ka pozitive, një dimension, atë të bashkëpunimit me Gjermanët gjatë luftës së dytë botërore, e ka negativ. Dhe këtu vim në diskutimin e vlerave dhe antivlerave që kemi parasysh kur vlerësojmë apo rivlerësojmë figurë historike, siç është dhe Mitat Frashi. Pra nëse do të bëjmë një ceremoni qeveritare, pra me para taksa paguesit dhe kështu me radhë, me ceremoni shtetërore, të dikujt i cili në një periudhë të shkurtër të jetës tij ka gabuar, sepse njeriu dhe mund gaboj, me qëndrimin e tij, mendoj se është pak problematike në kuadër të njohjes së vlerave që mbart lufta antifashiste nacional çlirimtare. Arsyeimi që kam bërë Marenglen është ky lidhur me Mitat Frashin, edhe përgjithsisht edhe me disa të tjerë që ka qenë kolaboracionistë, për të përdorur termin që përdoret. Bashkëpunëtor është më mirë sa bashkëpunëtor, okay. Ka qenë ky që këto bashkëpunëtorët tanë shqiptar të fashizmit, me fashizmin dhe me nazizmin ka qenë eksponent të rëndësishëm të elitës tonë kulturore dhe intelektuale. Nuk ishin kështu dosidos, siç ishte ai skandinavi i famshëm që mori për Quislingun. Quislingu, si ishte Quislingu. Quislingu ishte
Ishte bashkëpunim ideologjik në fakt. Është pak i veçantë. Ideologjik, pa i nuk përfasonin ndonjë gjë të madhe në historinë e vendit vet. Ndërsa Mithat Frashi, apo Mehdi Frashi, apo Mustafa Kruja, apo të tjerë, përfaqësojnë janë shumë të rëndësishme në historinë. Nëse ne heqim këta nga kultura jonë, nga historia jonë, mbetet një zbrazje e madhe. Nuk mund t'i heqim, absolutisht jo, sepse ndryshe do bënin të njëjtin vlerësim historik siç është bërë në periudhën e monizmit. Pra 45 vjet ne mësuam që i mirë i keq, i bardhë ose i zi. Dhe kam përshtypjen se edhe sot në fakt ndodh përsëri një njëjti fenomen. Pse e them këtë? Sepse në momentin që mund të shprehesh apo të kesh një qëndrim kritik ndaj veprimit përderisa jemi te Mitati, duket sikur automatikisht dhe si historian, pra si profesionist rreshtohesh në krahun tjetër. Pra ne jemi ende të hetur që të bëjmë rreshtim dhe mes historianësh është me këtë apo me këtë. Kështu që ne duhet i bëjmë një vlerësim shumë kujdesshëm të gjithë veprimtarisë, siç i është bërë, pra si njeri i letrave, shumë i mirë, adetar, nuk diskutohet. Shpallë e pavarësisë, i gjithë kontributi i tij në shtetin shqiptar, por këto janë të gjitha dimensionet të cilat duhen vlerësuar ashtu si duhet, por problemi qëndron në momentin kur për periudhën e luftës, pra dalë përsërit e vlerat, e sjell dikë që duhet vi, nuk diskutohet, çdo shqiptar e ka vendin pret në Shqipëri, por ndoshta jo me një ceremoni zyrtare, sepse kështu qartazi ndan në vend që të bashkosh njerëzit, në opinionin tim, i mëson më shumë përçarjes që sjellen dhe lufta dytë botërore në Shqipëri. Pra dhe sot ndihet, siç thash, për fat keq dhe mes historianësh, o me mua ose kundër meje, pra dy kampe të cilat nuk kanë vend në histori. Pra veprimi është veprimi ajo që unë e shoh problematik, pra të vinte patjetër me ceremoni, po jo me një ceremoni në këtë nivel dhe vendosja sigurisht për krah të parasve të në panteonin e Shqipërisë, ne atë mbajmë si vendin më të mirë. Në qoftë se dikush merr nismën diku në Shqipëri për të ngritur një bust Mithat Frashit, do ishte një gjë e qortueshme? Siç thash që duhet bjem dakord për vlerën dhe antivlerën, dhe unë do isha për bust, kam një qëndrim njësoj si edhe për ceremoninë zyrtare për kurrin e shtrave të tij, sepse është fenomeni dhe ne në Shqipëri kryesisht nga kjo vuajmë precedentët, pra në momentin që e krijojmë pastaj sigurisht që vazhdojmë dhe ku precedenti mund të jetë i gabuar, është problematike. Pra nuk po them që ai mos ketë vendin që ka në histori, por çështja është përsëri se si do ta gjykojmë, sepse kjo bën që të vëmë diskutim pikërisht këto vlera dhe pastaj t'i japet rruga shumë fenomeneve tjera. Mund dalin në rehabilitim figurash tjera historike që kanë kontribute, por ama problemi qëndron te qëndrimi ndaj çështjes kombëtare. Dhe në 43-shin të rreshtoheshe me bllokun nazi-fashist, ndërkohë që në të gjithë bota e qytetëruar perëndimore që themi ne sot, ishte kundër këtij bloku, sigurisht që tregon një miopi politike, nuk vjen në dyshim pse, sepse piknisja mendonin se ashtu ishte rruga e dur për të shërbyer vendit, por historia kur të gjykon pikërisht për këto gjëra. Pra, në çfarë krau ishte në kohën dhe në momentin e caktuar. Përpara pushtimit fashist ne kemi qendrimin e Amazonit, mbretërit shqiptarë, i cili la vendin, mori familjen dhe iku. Po ky është një veprim i qortueshëm. Largimi në ato kushte, po, historikisht gjithmonë në kuadër në këndvështrimin e historianit patjetër, sepse përvoja historike tregoi që në mënyrë të paorganizuar shqiptarët arritën me pak forca, pa armatim, pa drejtim të unifikuar, arritën që për gati 7 tetor të mbajnë pra këtë invazion. Sigurisht që ushtria italiane do kishte pushtuar Shqipërinë, mos për një ditë, për dy, apo mund të ishte dashur edhe një javë. Nuk është ky thelbi, por qëndresa që do ishte bërë e organizuar do kishte qenë mirë për zogun në radh parë vet dhe për shqiptarët, sepse do kishte fituar tjetër status në azil ku ishte. Pra qëndresa organizuar do ta vinte në një tjetër kategori, atë që nuk e fitoi dot asnjëherë. Do të bëj pyetje që mund duket pak e çuditshme. Pushtimi i një vendi, ai fuqi e madhe, për vendin e pushtuar është a priori një gjë e keqe? Pushtimi sigurisht është një gjë e keqe, nëse shikojmë kriteret e vlerësimit, pra nëse i përmbajemi në mënyrë korrekte kritereve të vlerësimit, sepse zhvillime pozitive mund të gjesh gjithmonë dhe ka kurdoherë, edhe në periudhën e monizmit mund të gjesh zhvillime të tilla. Pra çdo gjë nuk mund të jetë kurrë vetëm e zezë, brenda të zezës saj të përgjithshme. Por nga ana tjetër nuk mund të jetë argument që Austro-Hungaria pushtoi Shqipërinë në luftën e parë botërore,
dhe u ndërtua në rrugë, apo marrim Italinë përderisa me luftën e dytë botërore, që pati një zhvillim ekonomik sigurisht, madje shikojmë me prioritet Shqipëria se sa Italia në këtë kohë, po përsëri këtu çështja qëndron te problemi kombëtar. Je vend i pavarur, a ushtron të drejtat tua në mënyrë parasovranie e kështu me radhë. Parë në këtë këndvështrim unë gjykoj që pushtim klasik, siç ndodh, nuk mund të jetë pozitiv, pavarësisht atyre që elementeve që mund të ketë vetë. Ky diskutim po të zhvendoset pak, kupton, mund bëhet edhe mbi kolonializmin. Është një diskutim që bëhet. Nëse është një kolonializmi, është a priori një gjë e shëmtuar dhe ka sjellë dëme për vendet e kolonizuara, apo jo, për plot vende në pikpamje të zhvillimit ekonomik, kulturor, sigurisht që ka patur gjëra shumë pozitive. Këtu kam parasysh vendet e botës tretë pa zhvilluara. Por çështja, pra kjo është një ranë. Por ama sikurse ne nuk mund bëjmë dot krahasime, si do kishte qenë më mirë kështu apo kështu. Historia vlerëson si ka qenë, po jo si mund të kishte qenë. Jo, po ne dimë kështu që mund të kishte patjetër që gjejmë këto element që janë edhe pozitiv, por në vetvete të drejtat e njerëzit. Aty rrotullohet se ne flasim edhe për periudhën e komunizmit. Pra, siç mund thuash që ka patur gjëra të cilat ishin pozitive, por në thelb, nëse e shikojmë të gjithën, njeriu ishte vërtet i lirë, i ushtronte dot të gjitha të drejtat e tij lirisë themelore e kështu me radhë. Vetëm se unë kam një qëndrim tjetër, në fakt, janë disa popull për shkak të historisë që kanë patur, për shkak të rrethanave historike, në një moment caktuar të historisë tyre nuk janë në gjendje të garantojnë një zhvillim, le të themi, të mirëqenies, një zhvillim edhe të kulturës, një progres të vetin. Edhe, nuk e di, agent të huaj, të ardhur nga jashtë, që mund ta marrin përsipër qeverisjen e këtij vendi, mund të rezultojnë më të dobishëm rrethana caktuar se sa vetë faktorët dhe aktorët lokal. Mund ndodhi. Këtu përsëri mund të referohemi historisë, ndoshta më larg pak se sa lufta e dytë botërore. Çdo pushtim, apo po i them pak më shumë sa pushtim, ndoshta edhe që nga faza e përgatitjes pushtimit dhe kështu me radhë, ka element të cilët për një kohë caktuar mund të shikohen si pozitiv, por ne nuk njohim nga historia, pavarësisht këtyre anëve pozitive apo zhvillimeve që mund të ketë patur çdo pushtim, i cili të ketë qenë i pafund, gjithmonë ka patur një fund. Po të ishte ndryshe, do vazhdonte perandoria romake, më vonë ajo osmane dhe kështu me radhë, pra do ishin edhe sot sepse mund të kishte elementë cilat e garantonin këtë gjë. Ama vim gjithmonë në pikën që vjen një moment i caktuar ku vetë populli i pushtuar automatikisht shkon te armët dhe i merr armët për të fituar pavarësinë. Kjo është përvoja. Në bazë të këtij qëndrimi jo mendoni që kush bashkëpunon me pushtuesin në çdo rrethant është një gjë që atë nuk e nderon dhe është një gest që duhet qortuar. Duhet qortuar, duhen parë rrethanat sigurisht të bashkëpunimit, që është më rëndësishme, duhet parë qëndrimin ndaj bashkëkombësve të tij, nëse ka marrë pjesë në krime, nëse ka dhënë urdhër, ka firmosur për të vrarë bashkëdhetarët e tij, pra duhet ndarë dhe brenda kësaj kategorie. Ne sot kur vlerësojmë në histori dhe për mendimin tim ky është dhe gabimi që ndodh se shumë shpesh biem prej emocionit, biem shpesh prej ardhes familjare, ku është qartazi për secilën palë kjo pasqyrohet, dhe nuk hym në detaje. Ta shikojmë çdo rast ashtu si duhet. Sikurse na mungon dhe një element shumë i rëndësishëm në vlerësimin historik, që gjithmonë shikojmë historinë të shkputur nga e përgjithshmja. Shikojmë zhvillimet brenda vendit, po asnjëherë ose shumë rrallë shikojmë çka ka ndodhur dhe jashtë Shqipërisë. A gjithmonë kanë qenë ato që kanë diktuar këto zhvillime faktor të brendshëm apo janë ose shumë të jashtëm? Pra duhet një vështrim më përgjithësues dhe më i thellë në këtë pikë. Ajo që ndodhi Marenglen gjatë pushtimit, gjatë kohës luftës dytë botërore në Shqipëri, ka qenë shumë interesante, është një gjë që kam mendën tani. Elita e kombit, ose ajo që konsideroi elitë deri në momentin që lufta filloi, ishte në momentin e parë, po edhe më mbrapa, ishte një elitë e prirur për të bashkëpunuar me fashizmin fillimisht dhe me nazizmin më mbrapa. Dhe sidomos një elitë e prirur për qenë kundërshtare e komunistëve të rinj që ishin lindur dhe për luftonin. Dhe si shpjegohet që elita e kombit, dhe isha elita e rëndësishme, si shpjegohet që vetëm pak veta, numërohen me gishtat e dorës, vetëm pak veta nga elita e kombit u bashkuar me lëvizjen nacional çlirimtare. Kjo në fakt del shumë qartë nëse bëjmë vlerësim të periudhës të pushtimit gjerman, sepse pushtimi italian ndryshon pak.
sepse që gjatë pushtimit hyri pak ideologjia që me krimin e Partisë Fashiste Shqiptare kështu me radhë, pra në tjera kushte. Ndërsa kjo e pushtimit gjerman është periudha që i ndan shqiptarët qartazi ndërmjet tyre dhe po ashtu përcakton qartë se cilët ishin qëndrimet e tyre. Pse e them këtë gjë? Kjo ishte një elitë e cila vinte me një përvojë shumë të madhe, qoftë në drejtimin e vendit, qoftë në pjesëmarrje dhe kontribut në momentet caktuara të historisë së vendit. Siç thash më përpara, shpallja e pavarësisë, lufta e parë botërore 1920, lufta e Vlorës, Kongresi i Lushnjës dhe me radhë. Por në një vlerësim timin që unë bëj, historik sigurisht, mendoj se është një elitë e cila u tejkalua nga koha, mendoj se sido që të vinte puna, përsëri ishte kjo elitë që të huajt, pra ata që kur të ndaheshin përsëri në për tavolina zonat, hemisferat, siç u nda realisht me Shqipërinë, do ishin pikërisht këta që do të ishin të pranishëm në këtë tavolinë, vetë natyrshëm, sepse kishin qenë gjithmonë dhe kishin përfaqësuar vendin dhe e nënvlerësuar një element shumë të rëndësishëm, atë që është ideologjia komuniste edhe masivizimi që mori mbështetja jo ideologjisë, as e Partisë Komuniste, sepse ne e dim se si dhe ku zë vend dhe duhet zër vend sipas teorisë apo të paktën sipas Marksit komunizmi, por është pikërisht lufta dhe atë çka përfaqësoi kjo rrymë politike në qëndrimin ndaj huajt që bëri të mundur që shqiptarët ta përqafojnë në masë këtë lëvizje, pra lëvizje nacional çlirimtare, ku drejtohej nga komunistët. Kështu që ajo që unë vlerësua nga kjo elitë është pikërisht kjo gjë. Duke e parë që ne kemi që faktor dhe ne do të jemi, koha tregoi jo vetëm në Shqipëri, por në të gjitha vendet gjatë luftës botërore që kjo gjë nuk rezultoi vërtet. Po ju nuk mendoni që bashkëpunimi me fashizmin ata e kanë bërë, kjo është një gjë e gabuar, dhe unë kështu mendoj, si juve. Po e kanë bërë mbi motive të mira. Ata kanë menduar që ky në këtë mënyrë i shërbehet vendit. Nëse e shikojmë, nëse do bënim ndoshta një dallim ndërmjet dy pushtimeve italian edhe gjerman. Nëse i referohemi pushtimit italian, ky për mua përsëri përbën problematikë dhe është pak ndryshe nga me gjermanët, sepse me Italinë, bashkëpunimi me Italinë pati dhe një motiv ideologjik, pak në që u munduan. Sepse ne mos harrojmë që cilët u rikthyen së bashku me Italianë në 7 prill 39, të gjithë ish kundërshtarët politikë mbredhjet Zog që ishin azil. Pra dhe kjo gjë duhet parë. Mënyra se si u organizua jeta politike në vend ekzekutive kështu me radhë, pra të çon qartë drejt një themi protektorati i cili ishte i paracaktuar që është më përpara. Me gjermanët, kur vjen puna, janë arsye të më direkte dhe më pragmatike. Ne themi, apo thuhet sot hera herës, që Ballit Kombëtar, referuar dhe Mukjes, nuk ishte interesuar për të ardhur në pushtet, ka artikulime, por ishte interesuar për formën që duhet merrte para regjimi në Shqipëri mbas lufte. Unë nuk e besoj që ka sot parti politike që lufton për parime dhe jo për të ardhur në pushtet. E njëjta gjë është me Ballit Kombëtar. Sikurse edhe pala tjetër që mundoi pra luftën e lidhte patjetër dhe me ardhjen në pushtet, e cila ndodhi përsëri natyrshëm në të gjitha vendet. Pse ndodhi? Sepse kjo fjala bashkëpunim është ajo që i trazon të gjitha gjërat. Antikomunizmi sigurisht që është vlerë, nuk diskutohet. Por ama nuk mund të sheshoj dhe të zeroj çdo lloj mëkati në thonjza, po them që mund të kesh bërë në të kaluarën politike, nuk flasim në planin personal. Kështu që ajo që ndodhi me shqiptarët është pas prishjes Mukjes, u prish nga Partia Komuniste, nga Enver nuk diskutohet, por në një vlerësim historik që unë i bëj bazuar edhe mbi dokumentacion gjerman të papublikuar, është që në fakt është një marrëveshje e cila lindi e vdekur sepse të dyja palët nuk ishin të gatshme ta bënin atë marrëveshje. Pse e them këtë? Për Partinë Komuniste ishte e qartë, kishte gati 2 vjet që ishte në mal, drejtonte një lëvizje të organizuar, ndërkohë që pritej kapitullimi i Italisë dhe pala tjetër Ballit Kombëtar i cili ka patur në çeta të caktuara dhe goditje sporadike, luftime sporadike ndaj pushtuesve italian, sepse ishte organizatë pa unifikuar deri në fund nëntorin e vitit 1942, shkon në Mukje tani për të bërë pjesë e një marrëveshje më të gjerë me një qëllim të qartë politik që të marrë drejtimin e rezistencës, e tregoi përvoja, dhe të luftoj kundër pushtuesit. Por ama ka një dallim, të cilin dokumentat gjermane e thonë qartë, që të luftoj kundër pushtuesit italian, por jo kundër pushtuesit gjerman që pritet të vijë. Madje shkon në Mukje me garanci që i jep konsullit gjerman në Tiranë që ne nuk do të luftojmë kundër gjermanëve. Pra është një lojë politike e cila nuk mund kishte tjetër përfundim.
Enver Hoxha do e prishte, nuk diskutoi dhe pa ndihmën e Jugosllavisë, se nuk i interesonte ta lëshonte, është e qartë. Autoritetat çe keni? Po, kam për disa dokumente nga arkivat gjerman, për shembull, një është forca e divizionit, një nga dy divizionet gjerman që u atashuan në Shqipëri, divizioni 297 të Këmbësorisë, që tregon në datë 1/12/43 forcën e divizionit, që në këtë kohë është 13.192 ushtarë dhe oficerë, se desha të flas pak për numrin e ushtarëve të pushtimit. 13.000 gjermanë do dislokuan në Shqipëri. 13.192 një divizion, po ka qenë dy divizion e pak, do me thënë përforcuar në Shqipëri, që shkojnë në një numër për rreth 36.500 ushtarësh gjermanë në kohën më të mirë të pushtimit. Sepse desha të prek pak atë interpretimin e periudhës kaluar, pra të historiografisë socialiste, ku shkojmë një shifër deri në 70.000 vetë, pra ushtarë gjermanë që është e fryrë, nuk ka qenë kaq. Sikurse kjo thot për shembull dhe një të dhënë tjetër, se këto janë dhëna ushtarake që raportohen, pra janë mëse të besueshme. Thot edhe për periudhën nga 1.11 deri në 30.11/43 jep një numër të vrarësh të rënësh, pra nga ushtarët e këtij divizioni, prej 16 ushtarësh dhe nën oficerësh dhe asnjë oficer, të plagosur 46 edhe pjesa tjetër janë të smurë dhe kështu me radhë. Pra dalim te pika e dytë. Kjo tregon që në luftë u e madhe. Kjo tregon që për këtë periudhë kanë qenë humbje të pakta, por ama ndryshon situata në muajin tetor, shtator, nëntor të 44-s. Luftimi e Tiranës është vendi ku gjermanët kanë humbur më shumë njerëz. Kjo përvojë nga dokumentet gjermane. Po, të gjitha flas gjithmonë në kuadër, jo vetëm dokumentacion gjerman, por edhe dokumentacion ushtarak gjerman, pra janë raportime që kurse si nuk mund gënjejnë, sepse ka një parim në ushtri që nuk ka komandant që gënjen për forcat e veta, se o i ke o si ke në rresh, domethënë. Edhe pjesa kulminante e kësaj lufte dhe humbjet më të mëdha të ushtrisë gjermane ka qenë pikërisht në këtë periudhë. Madje në Tiranë ka një veçori që sidomos në themi javën e fundit të para largimit nga Tirana, ka një numër goxha të madh edhe vetvrasjesh nga ushtarët gjerman, sepse shikoi si situatë pa shpresë. Pra, nëse i bëjmë një llogaritje totale të ushtarëve gjerman të rënë në Shqipëri në këtë periudhë 14 mujore, sipas të dhënave zyrtare të lidhjes popullore për të rënët e luftës gjerman në atë të parë dhe të dytën në qendrën Kassel, në Shqipëri kanë rënë rreth 2400 ushtarë gjerman, nga këta 1801 me emër. Pjesa tjetër është e pa evidentuar. Unë mendoj që nisur nga shqyrtimi i dokumentacionit duhet të jenë ushtarë të dorës së dytë nga Kazak, Kirgiz, pra nga gjitha ato vende që ushtria gjermane bënte rekrutimin. Po shqiptar, sa janë të rënët? Tani shifra ne themi 28.000, por nëse i referohemi vendimeve të presidiumit shifra 20.000 është e vërtet. Dhe unë kështu e shikoj. Madje kur shkon Enver Hoxha dhe i thot 28.000 në konferencën e paqes, mitat frashër që ne e kishim pak më përpara në bisedë, dërgon një letër dhe thot lidhjes që nuk ka qenë 28.000, por kanë qenë 30.000, pra shton dhe 2.000. Por duhet ta kuptojmë që bëhet në një kohë ku të gjitha shtetet i shtojnë shifrat me qëllim për të marrë sa më shumë reparacione. Sa e fryrë është kjo shifër? Nëse i shikojmë vendimet e presidiumit të Kuvendit Popullor, flas deri në kohën që firmoste për Haxhileshi, është një shifër rreth 5.600 pak, domethënë, të cilët kanë statusin e dëshmorit të ADO-t. Por që shifrat, dhe unë jo më kote prura, janë relative, po t'i referohemi dokumentacionit gjerman janë besueshëm për humbjet e tyre, po asnjëherë për palën tjetër. Se nuk mund vritet në një betejë 2 ushtarë gjermanë dhe 120 nga pala tjetër. Pra gjithmonë shifrat janë relative dhe duhen besuar në fakt vetë gjithmonë e kundërta. Gjithmonë, biseda është e shkurtër, unë e di që ti mund të kesh gjëra të tjera për të thënë, gjëra të rëndësishme, ndoshta mund ta përsërisim këtë bisedë. Me kënaqësi. I gjithfundit, kur ka qenë momenti gjatë luftës dytë botërore që mund thuhet me siguri, që ky ka qenë momenti kur komunistët u afirmuan në mënyrë të qartë si udhëheqjes të shqiptarëve në atë moment. Apo kjo gjë nuk është dukur gjatë luftës? Jo, kjo nuk është dukur. Domethënë sigurisht që gjatë luftës në mënyrë zyrtare është kongresi i përmetit. Pra me krijimin e qeverisë, afirmimi, pra këtu merr një formë tjetër, duket qartë se nga shkon puna. Por unë do thosha që ajo që e përcaktoi apo mund të çonte në hamendësim se si po shkonte e ardhmja, ka 2 momente.
E para, diskretitimi që do t'i bëjë Ballit Kombëtar në kuadër të bashkëpunimit dhe lufta që do t'i bëjë Ballit Kombëtar si pjesë e formacioneve gjermane, dhe unë kam një dokument tjetër të rëndësishëm këtu, ku dukej që kjo palë nuk mund kishte ambicje për të ardhur në pushtet, sepse nuk e mbështeste më shumica. Dhe treguesi i dytë është numri për 70.000 luftarë që kapi ushtria partizane deri në 29 nëntor të 1944. Pra masivizimi që mori lufta sidomos mbas krijimit shtabit përgjithshëm në 10 korrik të 43-shit, pra mund të thuash në retrospektiv, në vlerësim historik, që është një tregues i qartë se nga po shkonte lufta. Ndoshta shumë shkurt, sepse edhe kjo është se sot diskutohet bashkëpunimi, pra ne jemi në fillesat e debatit, se nuk pranojmë të debatojmë dhe si historian brenda një kornize historike. Pra luftë civile po jo, ndërkohë që ka qenë një luftë nazifashiste me element luftë civile, por luftë civile s'mund të jetë pra që kosa njëra palë është e rreshtuar me palën tjetër, pra me pushtuesin. Dhe unë kam një dokument për shumë 18-12-23, dhe është një raport i komandës lartë të armatës tankiste 2 që kishte qenë në Beograd, ku flet për Shqipërinë dhe rreshton të gjitha forcat shqiptare që bashkëpunojnë me ta. Fillon me pjesa e parë është ushtria shqiptare, pra ato forca që u ngritën nga qeveria shqiptare e kohës, pastaj hidhet te forcat e Ballit Kombëtar, që ata i quajnë bandat nacionaliste shqiptare. Termi band përdoret për të dyja krahat. Deri në afërsisht Qershorit 44-s, ku shikojmë dokumentacion gjerman që nuk përdoren në bandat komuniste, po del brigada e parë, pra dalin formacionet dhe njihet si ushtri, pra tregon, jo më si band. Dhe fillon me gjithë forcat, pra nga 1 deri te 20 emra të rreshtuar, Abdullah Azari, George Volaj, John Markagjonaj, jep numrin e pushkëve, pra të burrave, vendin të cilët, pra rrugët që ata sigurojnë për llogaritë gjermanëve. Grupi më i fuqishëm nacionalist në bashkëpunim është i Kadrit Sakarni, 2 deri në 3.000 burra, thot, që sigurojnë rrugën në Rogozhin Lushnjë, Vlorë, rrugën Lushnjë Berat Këlsyr, Vlorë, rajonin e Bregdetit dhe kështu me radhë. Dhe në fund fare pastaj thot që është dhe një numër tjetër i madh bandash nacionaliste, të cilat nuk janë përdorur për arsye të caktuara, por tregon pra që është një fenomen i cili ka qenë të zgjeruar. Ky bashkëpunim. Jo, i gjithë fundit në 10 sekonda, emri Enver Hoxhës, kur ishte momenti që u bë popullor? Në dokumentet, vetëm referuar në përgjithësi, dokumentet gjermane e përmendin shumë pak, madje ka raporte ku vlerësohen drejtues luftës dhe te emri i tij është një pikë pyetje. Më shpesh del Mehmet Sheu në vlerësime se sa Enver Hoxha. Kështu që Enver Hoxha është një personazh i mbas luftës. Më shumë. Ose një personazh i cili dinte shumë mirë të ruante veten e tij gjatë kësaj lufte. Po ti si e një detator me siguri, si ka qenë vërtetë? Jo, me siguri që ka ditur të maskohet dhe të fshihet për interesa luftarake? Unë do thosha që ka qenë më tepër i ruajtur nga njerëzit e tij, sigurisht dhe vetë ai. Kështu që ai ka qenë në komandë të luftës. Po, kjo është këtu na vin ndim dokumentacioni britanik, sidomos misioni britanik që ishte i atashuar pranë shtabit përgjithshëm, pra kjo gjë nuk mund diskutohet, sepse sidomos mbasi mori zyrtarisht pra drejtimin e qeverisë apo komandanti i përgjithshëm kështu me radhë, por nuk është kjo çështja, sepse nëse ne do thoshim që ky njeri nuk kishte aftësi do ofendojmë veten tonë se i bie që dikush i paaft arriti 50 vjet na bëj ato të zeza që na bëri. Për mua është një diskutim ende i shpejt pak, sepse shumë emocional. Bëj vetëm për të marrë vesh kontributin e tij në luftë, po që kontributi në luftë del si dokumentacion shqiptar. Ashtu edhe britanikët e gjermanët më pak për hir të vërtetës, kur bëjnë raportet e tyre, por që ky është në arkivat tonë mirë dokumentuar. Me të gjitha fryrjet që do t'i bëheshin në 45-90, që çdo gjë kishte bërë ai dhe kështu me radhë, që po ashtu nuk qëndrojnë. Falenderoj shumë që ishe këtu. Faleminderit juve. Mirë, atëherë, kjo është biseda që u patëm me historianin Marenglen Kasmi. Ky është dhe fundi i programit Provokacija për sonte, ku kam pasur të ftuar gjithashtu edhe Astrid Patosin dhe kolegun tim Shkëndin Nazarkon, me këta dy të fundit bërej bisedë lidhur me situatën politike në vend. Bashkë do shihemi ditën e martë në orën 20:00 deri atëherë tung.